Ky shekull është cilësuar ndryshe edhe si shekulli i shqiptarëve, për shkak të ndryshimeve gjeopolitike në Ballkan dhe më gjerë. Por ai kanë shfrytzuar shqiptarët mjaftueshëm këto ndryshime. Si është situata në Maqedoninë e Veriut? Çfarë raportesh kanë ndërtuar ata me shqiptarët e viseve të tjera, sidomos në Kosovë dhe Shqipëri? Sa ndërlidhen zhvillimet politike në Maqedoni me zhvillimet politike në Kosovë? Ideja e asociacionit të komunave me shumicë shqiptare e cila buroi prej politikanëve të alternativës. Këto dhe temat të tjera do t'i bisedojmë sot me të nderuarin Zoti Zeqiria Ibrahimi. Zoti Ibrahimi, mirë se erdhe në kuadër. Mirë se ju gjeta dhe ju faleminderit për ftesën. A mund t'ja fillojmë një pyetje, me një pyetje kështu të përgjithshme? A janë shqiptarët sot faktor në Ballkan? Po, është dosta relative, themi se janë apo nuk janë, për shkak se duhet të kemi disa parametra me të cilët do ta shumat këtë se çfarë faktor janë në kuptimin e ambicieve shqiptare në fillim të shekullit të kaluar dhe të gjendjes aktuale të shqiptarëve, nuk ose nuk ka edhe disa suksese, por në kur këtë duhet të sa krahasoj me fqitjet tonë, me fqitjet tonë edhe në kuptimin etnik, edhe në kuptimin politik, plot sende nuk janë bërë mirë dhe vazhdojnë të mos bëhen mirë. Kështu që relative është të themi që janë apo nuk janë, unë mendoj që disa suksese janë evidente, Shqipëria është bërë antare e NATO-s, Kosova është bërë pavarur, shqiptarët në Maqedoninë e Veriut janë mjaft të avancuar, por gjithsesi kanë mbetur plot gjëra që të bëhen në të ardhmen. I përmendë shqiptarët e Maqedonisë së Veriut, si është pozicioni i tyre sot? A ka ende hapësirë për të punuar në drejtim të avancimit të drejtave të tyre? Po, sa për ta pasë qartë që kjo si tuj, shqiptarët në Maqedoninë e Veriut përkundër gjitha përpjekje, përkundër luftës që është bënë, përkundër arritjes së marrëveshjes së Ohrit, akoma nuk e kanë statusin që e kanë serbët në Kosovë. Fjala bie shteti i Kosovës është të definuar si shteti i gjithë qytetarëve pa identitete etnike, ku i bie që serbët e shqiptarët janë të barabartë. Shteti i Kosovës e ka definuar se gjuha shqipe edhe gjuha serbe janë shkallë të barabartë. Simbolet e shtetit nuk kanë identitete etnike. Kurse në Maqedoninë e Veriut, shteti është definuar si pronë historike e kombit Maqedonas dhe pakicave që atje quhen pashkësi etnike, ku në kushtetut është refuzuar që të përmendet shqipja si gjuhë e pakicës, që më thonë, nësë që bëhet fjallë të tjetë në shkallë të gjuhës shumë maqedonishtet, dhe më thonë, dhe atje përdori një eufemizm gjatë që edhe gjuhat të cilën e flasin 20% e popullatës dhe cila dalohet nga gjuha e shumitës është gjuhë zyrtare në disa organet që përcaktohen me ligjë. Thonë, në kuptimin e të kaluarës shqiptarëve në Maqedoninë e Veriut, sigurisht që ka mjaft avancime dhe shumë përparim, por shqiptarët në Maqedoninë e Veriut akoma sipas konventave të ndërkombëtare llogariten në shkallë të minoritetit, domethënë edhe tek shqiptarët atje mendojnë në shtetin tonë ekziston një ministri e bashkësive etnike që nënkupton shqiptarët dhe bashkësitë e tjera etnike. Kështu që ne nuk jemi në shkallë të kombit, por akoma jemi në shkallë të bashkësisë etnike në Maqedoninë e Veriut. Cilat janë raportet e tyre me shqiptarët e Kosovës me kuptimin e institucioneve, lidhjeve zyrtare? Po shqiptarët do të thonë më dhe që duhet ta shohim këtë raportin e përgjithshëm të slavëve me shqiptarët dhe pastaj bie ta shohim rrofshin tjetër të shteteve të slavëve që i kemi fqinjë në raport me shqiptarët. Unë e përdori shpesh një argument që slavët kanë një dozë të përbuzjes racial ose të albanofobisë, dhe me thonë, ne njohim, dikur i njohim shumë mirë edhe shkrimtarët sërë, por sot po flasë për rethanat për qëtë njësë vetë, ku ne njohim gjithë shkrimtarët e letërsisë më që tona, si njohim gjithë artistët
këngëtarët e poetët i dim e këngët e tyre, dim himnin e tyre, dhe ne në maqedoninë e verët nuk e gjen asë një politikan, kuptim e kam fjallën të maqedoninë të tonazve, që din të përshëndetet Shqip, që i din disa gjëra elementare për historinë shqiptare e për kulturën shqiptare. Është një refuzim të është në shkallë të patologjisë, ne kemi rase kur vinë diplomat huaj dhe për shkak se rrinë një kohë gjatë në për qendrisë shqiptare, e mësojnë shqipen pak, e mësojnë pak disa këngë shqipe, dinë të një shkrimtar shqiptar, e ne kemi fëmijën tonë që jetojnë me ta me shekuj dhe ata kanë kaq refuzim ndaj shqiptarëve që asë mos mësojnë edhe dy-tre fjalë të përshëndetjes shqip. Për fat të keq, kjo qasje e tyre albanofobe shfaqet edhe në këto raportet shtetërore që i kemi. Do të thonë, ju e keni një Serbi e cila ka ushtruar gjenocid mbi shqiptarët edhe ne të vazhdimisht i kujtojmë këso shembuj të masakrave e të gjenocidit që e ka bërë me shqiptarët, rrjedhimisht edhe gjatë kësa jave në prekaz, dhe ajo përkundër kësaj, përkundër faktit se mbeten akoma qindra shqiptarë të zhdukur, përkundër faktit se kemi me 10 viktima, në fakt 10 mijë viktima të civilve, në vend se ajo të ndëshkohet për këto të bërma ndaj shqiptarëve, ajo akoma trimërohet që të kërkoj një asociacion të komunave shqiptare në mënyrë që ta paralizoj edhe Kosovën, ashtu si që ka paralizuar shtetin e Bosnjës përmes Republikës Srpskës, dhe si që ka paralizuar malin e zi përmes kishës ortodokse sërbe. Thonë, dhe kjo qasje e këtil, që në thelbë është albanofobe në përshak të urrejtjes që ata kanë të shqiptarve, gjithnjë shfaqet edhe në këto raportet shtetërorë. Dhe më thonë, është e vërtet se Maqedonia e Veriut e ka njohur si shtetë Kosovën, kjo është bërë përshak të shtytjes shqiptarve dhe përshak të shtytjes amerikane. Por realisht në populatën Maqedonës e të Maqedonisë e Veriut keni një të shuri për Serbinë dhe një urrejtje për shqiptarë. Dhe më thonë, një kur shifni se qëfar emisione shfaqen media të Maqedonës se kur shifësh se cila është gjuha me cilën ata flasin me zvete, qëfar lloj të muzikës ata të gjojnë e shesë se ka një serbofili të madhe dhe ka një albanofobi të madhe. Dhe kjo rrjedh të vazhdimisht. Edhe sot kur bëhet çështje asociacionit komunave serbe në Kosovë, Maqedonia e Veriut nuk guxon ose nuk flasin s'pako, sepse atje ministri i jashtëm është shqiptar, ata zguzojnë të flasin e thonë se çfarë mendojnë shqiptarët ose shteti kundrejt një kërkese të tillë të Serbisë. Edhe kjo indiferencë ose një refuzim i heshtur që të jenë të shamirës me interesat shqiptare, shfaqet edhe në raportin që e ka Maqedonia e Veriut, edhe në të Kosovës, por edhe në përgjithësi të të shqiptare. Me që e përmenda asociacionin, pamvarësisht këtyne dominancave që ndodhin për shkak të fuqisë ndoshta politike, për shkak të kontekstit politike, sociale, ekonomik. A jenë këto motivet e mjaftueshme që ju kanë shtyrë juve që ta artikuloni këtë si ide? Shqipëri dhe më thonë, ideja ime për asociacionin është, si thua, si pas ati shembële të asaj anekdotës ati të fëmijës e cili të dele dhe thotë se mbreti është lakuriqë. Dhe njerëzit tash nuk meren me faktin se mbreti është lakuriq, po meren me qështën se kushe tha fjalin se mbreti është lakuriq. Realisht, unë atë të qëfar e kam thonë është që në qofë se bashkësia në tërkomtare e sponsorizon të kryojt një asociacion mënoetnik sërb
në Kosovë, në Kosovën e cila është e definuar si shtet jo etnik, si shtet qytetar, kjo precedencë e këtill spërjashtohet që të ketë pastaj efekt të dominos edhe në përvendet e tjera, rrjedhimisht edhe në Maqedoninë e Veriut. Andaj, ideja ime ishte që kjo punë ka shumë u bë shtypje shqiptarëve, sikur të jetë një nga detyrimet më të mëdha të ndërkombëtare, kurse s'po matet faktet se çfarë implikime do ketë. Është e vërtetë se ne si parti nuk e kemi fuqinë që të bëjmë asociacion të komunave shqiptare në Maqedoninë e Veriut, aq më tepër që ne nuk kemi asnjë komunë në qeverisje, ama kjo nuk do të thotë se dikush nga shqiptarët atje nuk do të thotë të nesërmen se pas si bashkia të ndërkombëtare e lejoj ka dhe e quaj ka të mirëqen faktin e ekzistimit të një asociacionit të komunave me shumicë serbe në Kosovë, pse të mos e bëjmë edhe ne një të tillë në Maqedoninë e Veriut. E pastaj kur e thua këtë fjali, pastaj më thon i ke gjitha reagimet histerike të Maqedonasve se kjo është kërkesë për të federalizim e për Shqipëri të Madhe, i ke pastaj shqetësimet e bashkësisë të ndërkombëtare që të habiten më se si ka mundësi dikush të kërkojë një gjë të tillë në Maqedoninë e Veriut, dhe i ke pastaj edhe të reagimet frustruese të partive shqiptare që janë në pushtete që e kanë frikë se kërkesat e këtilla ka mundësi të aprishin idilen qeveritare. Realisht, realiteti kushtetues dhe ligjor në Maqedoninë e Veriut nuk e ndalon të krijohet një asociacion i komunave në shumicë shqiptare, aq më tepër që ekziston një asociacion atje që është krijuar mes shumicës së komunave për arsye zhvillimore e të tjera. Dhe në kohën që u thua mirë, atëherë pse është keq të bëhet edhe një asociacion i komunave shqiptare, argumentet janë se kjo mund të krijojë një precedencë që shkon drejt segregimit të shoqërisë. Por ama ne kemi plot argumente të tjera se ata cilët e nxisin këtë segregacion të shoqërisë në Maqedoninë e Veriut nuk janë shqiptarë, nuk janë shqiptarët. Unë paras e përmenda që në kushtetut ata refuzojnë që ta përmendin emrin në fakt të tokën të gjua Shqipe. A shë më thoni dikush që e refuzon që edhe emrin të ta përmend, po thotë shoku i ati djalit i cili është i ulur aty në anë edhe të përse përmend emrin. Thonë, kjo flet për një urrejtje, flet për shqiptarët. Ne kemi shembullin kur një partije në që tonasve thotë që duham në zhvillet e arshme të bëjmë qeveri pa shqiptarët. Në kohën që ti do të bësh qeveri pa shqiptarët, çfarë është kjo? Nuk është kjo segregacion. Nëse ti do qeveri pa shqiptarët, ajo i bie se mund të ketë edhe një asociacion komunave pa Maqedonas. Dhe pastaj kjo punë shpihet diku keq, por nuk e kemi të filluar ne këtë punë. Domethënë, kjo ishte mesazh edhe për bashkësinë të komtarët që të mos e lejoj këtë asociacion të komunave sërbe në Kosovë, ishte mesazh për qeverin tonë që të duhet të deklarohet se ky themelim i këtij asociacioni mund të shkaktoj dëm edhe në Maqedoninë e Veriut, ishte mesazh për dy partit maqedonase, për të mbërorën të thotë se duam qeveri pa shqiptarët, ishte mesazh edhe për LSDM në cilë e ishe shqiptarës si mjet që të vëtoj zgjedet për jo që të ndërtoj partnerite strategjik për interesat e vendit, dhe fundja ishte mesazh edhe për shqiptarët që ne do duhet të mendojmë se si do t'i zhvillojmë ato komuna në të cilat jetojnë shqiptarët. Dhe kur e shtrin këtë ide në këtë nivele, pastaj nuk është ndonjë hata që ne të mund të flasim se si bëhet ajo, çfarë është e mirë të bëhet ajo, dhe në asnjë rast
nuk kemi insistuar dhe nuk kam paragjykuar se një asociacion i tillë duhet të ketë edhe lidhje territoriale edhe fizike. Do të thonë ka mundësi të bëjë një asociacion të tillë edhe komunat që nuk janë në fqinjësi fizike, por thjesht për të bashkuar resurset e tyre zhvillimore, ka mundësi të krijojë një asociacion të komunave të tilla dhe të bashkëpunojnë. Në Maqedoninë e Veriut fjala bie ekziston një e quajtur oda e ekonomike veri perëndimore, që është fakt një odë ekonomike që i mbledh gjitha bizneset shqiptare. Dhe kjo s'ka të keq asgjë, domethënë ato kompani e kanë parë se janë përjashtuar nga oda e ekonomike e shtetit dhe janë vetë organizuar që të mund të bashkojnë të fuqitë e tyre për interesat e tyre zhvillimore, ekonomike të bizneseve të tyre, dhe s'ka të keq asgjë. A do të duhej si ide për këtë mekanizëm ta shfrytëzonin edhe shqiptarët të viseve tjera, për shembull do ata të Preshevës? Unë kujtoj se në qoftë se Serbia është kaq insistuese që të bëjë një asociacion të komunave shqiptare në Kosovë që ta ketë atë, për themi në thojzat, kundzin e në Sradinit që çdo herë mund të sabotoj shtetin e Kosovës, një gjë të këtillë është mirë ta kërkojnë edhe shqiptarët e Luginës së Preshevës, ta kërkojnë edhe tungarezët e Vojvodinës, ta kërkojnë edhe pushnjakët e Sandžakut, këtë do duheshin ta kërkojnë edhe shqiptarët të Malit Zi, edhe të në qoftë se kjo është e lejuar për Serbim, pse të mos i të lejuar edhe për të tjerat, në qoftë se Serbisë e cila në qafën e saj bartë genocid dhe ajo nuk po dënohet për genocidin që parë është bërë, po bile po shpërblehet për të, atëherë edhe shqiptarët i gjithashtu të thënë, okej, atëherë pasi i lejohet Serbisë, përbim edhe ne, aq më tepër që shqiptarët në Serbi kanë dy komuna dhe kjo e lejon që të krijohet një asociacion i komunave shqiptare në Serbi me ato kompetenca që edhe Serbia i kërkon të ketë asociacioni sërb në Kosovë. Mandej kjo do të shpjegoj si një farë lloj lufte politike, diplomatike, jo me qëllimin ndoshta për të avancu interesat e komuniteteve në për... Po unë kujtoj se kjo i ka dy dimensionet, dhe më thonë një para është reciprociteti, në kohën që ti thua shqiptarëve të Kosovës se do duhet të bëni asociacionin e komunave sërbe, do duhet edhe shqiptarët e Luginës të thonë, oke, atëherë bëjmë të njëjtin edhe ne si komuna shqiptare në Serbi. Dhe ato kompetenca që i kërkon Serbia të ketë asociacioni këtu, i gjithashtu të ketë edhe asociacioni i komunave shqiptare në Serbi. Pjesa tjetër është pastaj elementi zhvillimor. Fjala bie në Maqedoninë e Veriut për shkak të ndarjes së gabuar territoriale kur u krijuan ato kufit të komunave, ne kemi plot komuna që janë gati të falimentuar ose janë në borxhe aq të mëdha që i kanë llogaritë e bllokuara që nuk mund bëjnë asgjë. E keni komunën e Likovës, komunën e Taraçinës, komunën e Sudeniçanit, e keni komunën e Çairit që është komuna vetme urbane e qytetit të Shkupit, ku është me shqiptar, që në 2.8 kilometra katrori janë 70.000 banor, dhe është komuna më e dendur në Evropë. Thash, këto komuna nuk kanë resurset mjaftueshme zhvillimore që të bëjnë edhe projekte të përbashkëta. S'kanë ekipe të zjarfikse, nuk kanë ekipe të ndihmës së shpejt, kanë shumë probleme të mbledhjes të mbeturinave, se nuk kanë deponi, kanë shumë probleme të deponive të egra, kanë çështje të mungesës së shtëpive
të shëndetit dhe ekipeve të urgjentës shëndetësore. Ka plët gjëra të këtila që ato i vojnë për shkak se s'kan asnjë resurs zhvillimor. Edhe pse është një synim europian që decentralizimi fiskal zhvillohet, a thënë që shtetit të japë sa ma shumë financa komunë, që ato të mund pasaj të të mirëbajnë, dhe vetën realisht nuk ka ndodhur kjo, dhe me thënën, ne kemi Macedonia e Veriut është në shkallën më të ullët për decentralizimin të fiskal. Dhe me thënë, në qofë se shembul në të Danimarka jo është mbi 50%, në Macedonia e Veriut është 4%. Më thënë, edhe Kosovë është shumë mirë se ne e ka 6%. Më thënë, ju keni në Maqedoninë e Veriut diskrepancë të madhe mes interesit të shtetit për zhvillim të komunave. Qarë fjala bie, në komunën qendre, cila është në Shkup, pjesë e përbashkisë së Shkupit, investimi i shtetit për kokë të banorit është dikon rreth 100 euro, kurse në komunën e Tarasçinit, cila është një 10 kilometra afër kësaj komune, dhe ajo është Shkup, aty jepet në pikpamje të investimeve kapitale për kokë të panorit, investimi është më pak se 1 euro. Thonë, në 10 kilometra distancë shteti, 60 herë më shumë e diskriminon një shqiptar të komunës Tarasçinës, për dallim nga një Maqedonas i cili jeton në komunën qendër. Dhe kjo është një shtytje tjetër arsye shumë e madhe e komunave shqiptare që të thonë se pasi shteti nuk dëshiron të investojë në komunat tona, pse të mos gjejmë edhe zgjidhje alternative që duke bërë një përbashkësi të komunave shqiptare të krijohet një buxhet i përbashkët dhe pastaj të bëhen edhe projekte zhvillimore të përbashkëta të komunave shqiptare. S'ka asgjë të keqe këtu, aq më tepër që edhe ligji e lejon dhe kjo shkon në interes të zhvillimit të komunave dhe të mirëqenjes së qytetarëve që jetojnë aty. Me që jemi në fund të bisedës, nuk mund ta shmang edhe një pyetje e cila erdhi si lloj akuze kundrejt alternativës. Tha që kjo ideja për asociacionin, një pjesë të mëhane opinionit, erdi si konsekuencë e daljes e alternativës nga qeveria. Po shimë në këto parti që janë në pushtet në munges të argumenteve të tjera, për shkak se këto që i thash tiritash janë argumente shumë të fuqishme dhe të pathyeshme, u deshë të shpikin një rëfim tjetër që kjo vjen për shkak të arsye dhe tjera. Dhe unë nuk kam thënë, okej, po e marim si të mirëqenë se kjo vjen nga arsye pse ka dalë alternativa nga qeveria, po kjo nuk eviton idenë për asociacion të komunave shqiptare. Dhe unë e shkrova edhe një ditë që më mirë është mereni me idenë se sa me autorin e saj, se duke folur për autorin, se qëfar e shtyri autorin, a është i hidhruar, a është i paknaqur, a ka plane opozitare, nuk e keni zgjidhur këtë çështje, dhe me thonë, ju duhet të mereni me idejnë e me përmbajtjen e saj, dhe nuk është e rëndësishme të zbulohen prapaskenat, ose të bën konspiracione për arsujem pse u thasë, se mund të spekulojnë sa të duan, por kjo nuk e shmangë faktin, dhe fakti është që ne e thamë së mbreti, është lakuriqë dhe në qofë se ata nuk meren me faktin për e shojnë atë fëmijën atje cili e tha fjalin që e shofin gjithë, por s'ka nguzim që ta thonë kjo nuk ndimon ata që ta njohin të vërtejta, të fatkesishtë. A ndimon kjo Kosovës në këtë kontekstin e bisedinëve në Serbinë? Po, në të është të indimone, nuk është se kemi folur me zyrtarët të Kosovo që të merim e vesh për këtë punë që të abem në mundir të sinkronizuar e të planifikuar. Uroj që të këtë ndimuar dhe unë
të isha i lumtur shumë sikur të kem qenë shkaktar që edhe pak ti kisha ndihmuar Kosovës në bisedime që ajo i ka me Serbi. Jam i bindur se po. Unë shpresoj që të ashtu. Unë falenderoj shumë që gjithë kohën për këtë bashkëbisedim. Të falenderoj ty edhe juve si staf për ftesën dhe për këtë mundësi që të flasim bashkë. Të falenderoj shumë. Faleminderit, Daniel.